Zoti Petre, kjo është një gjarë që ka ndodhur në 10 gurë, sot ne jemi 14, 15 etor. Kur ndodh një vrasje, kjo është nga hëmëndësimi im tani, se nuk ju mund ta sqaroni më mirë këtë, kamera, do me thënë, pamjet e kamerave është elementi parë që mblidhet. Është e vonuar prokuroria 2 muaj pas vrasjes të arrinë këtë konstatim? Jo. Nuk kemi akoma. Shikom, kamerat, aty është, duhet të dim në se çfarë është bërë. Kamerat janë mbledhur ku kishte mundësi për të mbledhur në zonën përreth. Në zonën që ka ndodhur vrasja, po. Por, aty me sa di, unë janë marrë disa pajisje monitorimi. Nuk e di të sakt, por di që janë marrë disa pajisje. Dhe kjo pajisje, kjo dëvër, kjo serveri, i një prej subjekteve, me ndohet që i cili ka kapur pamjet e sheshit dhe të regon që këtu ka ndërhyrje. Pra, nuk është se jemi vonë, provat vendjarje janë mbledhur. Problemi është që normalisht ka që koha kjo situata, me fjellë, është një situatë e cila që mendoj që ka dashur, policia shkencore ka dashur shumë kohë ta përpiloj këtë, dhe pikërisht ajo për të cilën ajo arrin me një përfundim që ka ndërhyrje, është pikërisht ajo që u thash pak më përpara. Pra ata janë munduar të rikthejnë në gjendjen e mëparshme në çdo filmim. Dhe një hard disk, mund t'ja them teknikisht? Po, pa tjetër. Se ndoshta vetë pak kështu. Mund ta thoni sepse është një diçka, një hard disk, i cili ka 4 kamera, 5 kamera. Ky hard disku në një prej pozicioneve të veta pozicionon një kamerë. Atje. Dhe sado që ta fshish ose kur vin në fati që kjo fshihet pas 40 ditësh, 30 ditësh, varet se si e pozicionon pjesën e autofshirjes. Po. Aty normalisht në çdo kohë ngelen xhepa me fajla, sa do të vegjel, por ngelen, sidomos edhe kur ndërhyn. Në rastin që jemi, aty nuk është se kanë kapur, është marrë ndoshta me pak vones, në vendin e gjarës, provat mund t'jenë marrë një ditë, dy ditë, por ajo ko, kam mjaftuar e cila të bëjnë atë katin, prerjen, pa, që të shmangën atë pozicion. Por ajo faktikisht ngelje, dhe në momentin që ky hard disk është futur në një program special, ka rikthyer gjithë pozicionin e parshëm dhe aty tregon që gjendja e parë, sepse bëhet raporti kur merret hard disku dhe vendoset në që futet në proces, bëhet situacioni i parë, bëhet kyçja e parë. Pastaj këto të gjitha shënohen, në moment që futet në proces dhe bëhet prapë proces verbal, që futet në proces për kaq minuta, kaq edhe vazhdon riprodhimi dhe rikthimi. Me fjalë, edhe kjo mbahet në procesin e parë. Pastaj kur del në pjesën finale, se kjo nuk bëhet për një ditë, kjo do disa ditë. Po. Kur bëhet pjesa e ardhjes finale, atëherë bëhen të tre veprimet. Në pjesën finale dalin pamjet të cilat këta i kanë fshirë në pjesën e parë. Me fjalë, si po, mendohet, kjo është logjika. Po është një procedurë e cila mbahet me proces verbal në çdo moment, sepse vetë eksperti duhet të filloj hapin e parë që bënë regjistrimin e hard diskut, vendos kodin, vendos fotografi, vendos timeline-in, vendos time kodet, gjitha, edhe fillon proces. Pasa hy në kohën e dur që ka ndodhur ajo, këtu nuk e ka gjetur planin filmik, këtu ka filluar procesi që bënë rikthimin, dhe këtu ka treguar që kjo ka ardhur dhe gjendet si vitë. Kështu që këtu ka dalë ajo pjesa e... Kështu që në tërsi, zoti Petra, ma që një një ju këtë dosje, ka provat të mjaftueshme për të akuzuar autorin kryesor të kësa i vrasë dhe një qofë se jemi në këtë pik, me dashje. Në qofë se jemi në këtë pik, që janë gjetur, janë rikthyer pamjet filmike, dhe kemi disa element që japin ngjarjen dhe pozicionin e vërtetë, mund të kemi dhe një pjesë të personave të cilët janë ndaluar tashmë, dhe këta mund të kemë pranuar që po, ka ndodhur kjo, thonë që mënyrën se si ka ndodhur, dhe këto bëjnë analizojnë a prokurori. Në këtë moment, prokurori kërkon direkt këtë, dhe kjo është ndërhyrje prokurori në këtë rësë. Që është rëndësishme dhe dëshmia e tre personave? Pa tjetër, ata pa tjetër që kanë përshpimin që ata kanë rikthyer, kanë... janë në këto momente kanë filluar që kanë dhënë deklaratën tjetër. Po. Po jo deklaratën e parë, me fjalë që i bie që
kanë penguar zbulimin e të vërtetës. Po, se në momentin që ishë ndryshuar masa e sigurisë, janë marrë sërish në pyetje. Shikoa, kjo ka një gjë që në fjalë përgjithësi kur ndryshon masa e sigurisë për një person, edhe në qoftë se mban mend, neve kemi kujtuar këtë, kështu që këta nuk duhet të dilnin, duhet të mbaheshin një farë kohë. Vetë ne kemi prekur në studio. Po, po. Dhe ajo që duhet ta bënin atëherë këta e bën tani. Faktikisht ata duhet të rinin në regjim të rrep. Po kurse si të gjej as me arrest shtëpie as në hetim gjendje të lirë. Dhe këto gjëra tani si duket organit akuzës dhe me metodat speciale të cilat ka edhe vet prokuroria sot. Duhet të rini sepse duhet të shmangej shantazhimi, mund të ekzistojnë të pjesa e fejë, të pjesa e provave, të pjesa e ndërhyrjes në elemente të cilët i japin përparësi hetimit. Prandaj edhe kjo ka ndodhur tani në këtë që jemi në këtë pikë. Do në shikoj që tani po thuaj ka hyrë në rrugën e duhur e gjithë situata. Kështu që pritet të përfundoj dosja dhe të shkojë për gjykimat më pastaj. Çfarë do të thotë me kjo? Do të marrë akoma kohë, mendoj, sepse ky element i cili ka ndodhur tani dhe pjesa e ndryshimit të masës të sigurisë jep avantazhe, të cilët pjesa e hetimit të japi një version më të sakt për ngjarjen dhe tani do të jemi në pikën fundore. Pra, ne jemi në fazën para finales, para komunikimit të akuzës dhe në qofë se do të fillojmë këtë pjesë të procesit, tani unë mendoj që maksimumi një muaj dosja i përfundon, personat rriten si të pandehur, dhe do të shkoj dosja të gjyqtari seancës para prage, por do të kemi vlerësimin përfundimtar të organit akuzës përsa i përket rikualifikimit të veprës, apo kualifikimin e veprës dhe veprat përkatëse të cilët këtyre do t'i japi. Pra, janë disa elemente të cilët është pjesa e procedurës kjo, të cilët organi i akuzës e ndjek me imtësi. Aq më tepër që kjo si dosje ka pasur shumë problematike. Pra, u mendua që ka ndërhyrje, ka fshehje, akuza politike, pati ndjeshmëri të madhe në opinionin publik gjasë Egri Progës. E mendoj që do të jetë shumë plus. Çfarë rrezik? Po, çfarë rrezik?